Pres t'ik i një Itali. Kam që në orën 10. Pres biletën. Paguaj lek për të torturuar këtu. Edhe nuk vi më në Shqipëri. U betova, do hedh pashaportët poshtë. Ke 3 orë dhe nuk... Kam që në orën 10 këtu. Kam dorëzua pashaportën edhe kur të mdi bileta dhe kur t'ik i në kontrol. Edhe nuk i dihet fundit. Tortur. Është tortur në vap, shikoma bluzës i ishtë bërë jo unë, po të gjithë takë. Nuk është katastrofë. A, si gjë, shoferi thot, pristi biletën. Shoferi nuk ka fanë. Pristi biletën. Bileta kur do vi, kur të thonë këta kapot e mdhej, turpi botës. Paguajmë lek për të torturuar. Dhe nuk vi më. Është torturë e madhe. Më falni, pun të mbarë.